është shtrenjtuar apo jo gazi lëngshëm që tregtohet në pikat e karburanteve. Vëzhgimi i ABC News tregon se është e vështirë të kuptohet nëse dy ditët e para të janarit gazi që përdoret për automjetet është apo jo tet lek më shtrenjt, pasi çmimet nga një karburant në tjetrin kanë shumë diferencë. Akciza u vendos si pasojë politikës fiskale që qeveria miratoi. Sipas të dhënave, Shqipëria importon rreth 100 mijë tonë gaz në vit. Ministria ka siguruar që akcize do të aplikohet vetëm për gazin që tregtohet në pikat e karburantit dhe jo tek bombulat. Kjo është argumentuar me faktin që qytetarët dekurajohen për të blerë bombula gazi në pika karburanti, por t'i marrin ato në vendet e licencuara si një element që rrit sigurinë. Paketa e re fiskale hyri në fuqi këtë 1 janar.